Agjencitë amerikane të zbulimit janë shprehur se ndoshta nuk do të mund të identifikojnë origjinën e koronavirusit. Zyra e drejtorit të zbulimit kombëtar thot në një raport se origjina natyrore apo prejardhja nga një laborator janë të dyja hipotezat të mundshme se si SARS-CoV-2 arriti të infektojë njerëzit. Raporti hedh poshtë sugjerimet se koronavirusi mund të jetë përdorur si një armë biologjike, duke vënë në dukje se mbështetësit e kësaj teorie nuk kanë qasje të drejtë për drejtë tek Instituti i Virologjisë në Wuhan dhe se janë akuzuar për përhapje të dezinformimit. Raporti në fjalë thot se 4 nga agjencitë amerikane të zbulimit dhe një grup pune me pjesëmarrjen e disa agjencive kanë besim të ulët në versionin se COVID-19 e pati origjinën tek një kafshë infektuar ose një virus tjetër i ngjashëm, por njëra prej agjencive tha se ka besim të moderuar se infektimi i parë i një njeriu me COVID-19 ishte me shumë gjasa rezultati një aksidenti në laborator, i lidhur ndoshta me ndonjë eksperimentim ose përfshirje të kafshëve në Institutin e Virologjisë në Wuhan. Raporti thotë se agjencitë amerikane dhe komunitetit global shkencor nuk kanë mostra klinike ose një bot kuptim të plotë të dhënave epidemiologjike nga rastet më të hershme të COVID-19 dhe shtonë se do të rishqyrtojnë këtë konkluzion nëse do të shfaqet ndonjë evidencë më të tejshme. Sa kaq, ndërsa një trajtim i ri dhe premtues për COVID-19 po shqyrtohet për përdorim urgjent në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, një mbështetje e madhe financiare nga Fondacioni Bill dhe Melinda Gates synon ta shpërndajë këtë ilaç në pjesën tjetër të botës. Pilulat janë shpresdhënëse për ata që infektohen me COVID. Kompania farmaceutike Merck thot se ilaçi parandalon shumë fishimin e koronavirusit. Provat klinike tregojnë se nëse pilula merret herët, ajo ul rrezikun e shtrimit në spital ose përgjysmon rrezikun për vdekje. Nëse administrata e ushqimit dhe barnave miraton kërkesën e Merck për përdorim urgjent, pilulat mund të jenë të disponueshme në SBA përpara fundit të vitit. Kompania planifikon aplikime të ngjashme për përdorim urgjent në mbar botën.